Shikues nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitetin, ndalemi edhe ditën e sotme tek ajo që ndodh tashmë në lindjen e mesme, ku udhëheqësi de facto i Sirisë ka thënë se vendi është i raskapitur nga lufta dhe nuk është një kërcënim për fshirjen e saj apo për perëndimin. Ne ndjekim dhe pas rikthehemi. Udhëheqësi de facto i Sirisë, Ahmed al-Shara, thotë se vendi është i raskapitur nga lufta dhe nuk është një kërcënim për fshirjen e saj apo për perëndimin. Në një intervistë për BBC në Damask, ai bëri thirrje për heqjen e sanksione ndaj Sirisë. Tani pas gjithë asaj që ka ndodhur, sanksionet duhet të hiqen sepse ato ishin në shënjesër të regjimit të vjetër. Viktima dhe shtypsi nuk duhet trajtohen në të njëjtën mënyrë, tha ai. Shara udhëhoqi ofensivën e rrëfeshme që rrëzoi regjimin e Bashar al-Assad më pak se 2 javë më parë. Ai është udhëheqësi i Ayat Tahrir al-Sham, grupi dominues në aleancën rebele. Ai tha se ADC duhet të hiqet nga lista si një organizatë terroriste e caktuar nga KOBE-ja, SHBAB dhe Britania e Madhe, ndër më shumë të tjera, pasi filloi si një grup i ndarë i Al-Qaedas, nga i cili u shkëput në vitin 2016. Shara mohoi se do ta kthejë Sirinë në një version të Afganistanit. Mirë, kemi ndjekur inserti dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera kam të ftuar zotin Frymëzim Dauti. Zoti Dauti, ju përshëndes. Ju faleminderit për ftesën. Zoti Dauti, ta nisim me insertin që sapo dëgjuam së bashku, a do të jetë tashmë Siria e re një aleate apo edhe një sfidë për perëndimin? Për aleate nuk besoj që do të jetë, sfidë kuptohet që do të jetë. Tani kryesuesi i Sirisë, i cili erdhi në pushtet nëpërmjet një revolucioni të dhunshëm, me përkrahjen e disa shërbimeve sekrete dhe shteteve fqinje, është në krye të Sirisë, mirë po ai jo që e kontrollon të gjithë territorin e Sirisë. Ai është i përqendruar në kryeqytetin e Sirisë në Damask, mirë po rrethina e Sirisë, po ashtu një pjesë kontrollohet nga PKK-ja, të cilët fjala konsiderohen se kurt, por ne e dim që ata përfaqësojnë një ideologji të mbështetur nga Izraeli dhe SHBA-ja. Një pjesë të madhe të territorit nuk e kontrollon. Po ashtu kemi lajmet e fundit që trupa izraelite kanë okupuar një pjesë të madhe të territorit të Sirisë. Po ashtu në territor të Sirisë kemi trupat amerikane dhe trupat ruse, po ashtu kemi edhe baza ushtarake të tyre dhe në shumë pjesë të Sirisë. Dhe po ashtu një pjesë, sidomos në veri të Sirisë, kemi trupat turke dhe milicët të cilat mbështeten nga shteti turk. Pra nuk është, edhe pse ai ne e konsiderojmë sikur përfaqësuesi i Sirisë, por ai kuptohet që de facto nuk është dhe nuk ka ende legjitimitet ndërkombëtar. Tani ai është i detyruar të dërgojë mesazhe paqe që qeveria e tij të fitojë legjitimitet ndërkombëtar dhe kjo çështje politike. Ajo se çka flet ai nuk do të thotë se ashtu do të jetë, pasi nuk është ai i cili vendos për të ardhmen e perëndimit. Kuptohet që aty kemi edhe shtete me ndikim të fuqishme, sikur që është Turqia, dhe nëse Turqia thotë se do të jetë sfidë perëndimin, atëherë mund ta besojmë që nuk do të jetë. Po për mendimin tim, me Sirinë e re do të kenë sfida të mëdha, sidomos Izraeli, për shkak se Turqia ka ndikim të madh tani në Siri, dhe përderisa Siria do të kufizohet de facto, jo de jure, me Turqinë, besoj që në të ardhmen nuk do ta ketë lehtë Izraeli si më parë, por do të ketë një sfidë të madhe, sidomos ushtrinë turke. Zoti Dauti, çfarë pretendon udhëheqësi de facto i Sirisë kur thotë se shtypsi dhe viktima duhet të trajtohen ndryshe? Po, sipas atij, shtypës është qeverisja apo regjimi i Asadit, dhe prandaj dhe perëndimi ka vendosur që ta sanksionojë Sirinë. Tani ai e luan rolin e viktimës, po ne e dim biografinë e tij, që ai kur ka pas pushtet nuk është se është edhe ai ka bë shtypjen e tyre, shtypjen e tij, dhe ideologjia e tij nuk është se është tolerante. Ne edhe pse nuk kemi vrasje masive në Siri me të marrur pushtetin nga ana e tij, por kuptohet që ka grupe të rrezikuara në territor të Sirisë, dhe sidomos komuniteti Alevit, i cilët ishin pjesë e pushtetit, dhe ndoshta mbanin një
pjesë më të madhe të pushtetit, ata ndihen të rrezikuar dhe kemi incizime sidomos nga media sociale që ka ekzekutime të ndryshme të ushtarëve të sirian të cilët i dorëzuan armët dhe ata ekzekutohen. Kuptohet, kjo nënkupton se ata nuk i respektojnë parimet e islamit, pasi sipas islamit nëse ushtari dorëzohet pa luftë, ai duhet të falet apo të amnistohet, apo të gjendet një mënyrë tjetër dhe jo të ekzekutohet pa u gjykuar. Nëse ka bërë krime lufte, për atë duhet njëherë të gjykohet dhe dëshmitar të ketë, po ato dëshmitarët po ashtu ka disa kushte kush mund të jetë dëshmitar, duhet jenë të besueshëm dhe dëshmitarët. Pra mund të shiqojmë të lideri i ri ta quajmë në thojza i Sirisë, nuk është se i përmbahet shumë parimeve islame, por kuptohet që ai don që ta mbajë pushtetin dhe përderisa e mori pushtetin me dhunë, ne mund të presim që në Siri të kemi një diktator të ri në maskën e ideologjisë islame, po që vetëm i dëshmon apetitat e tij që ta mbajë pushtetin në Siri. E qartë, zoti Dauti, a është edhe largimi i EDS-s nga lista terroriste, le të themi një realitet i afërt? Po përderisa diplomatët e Evropës shkojnë dhe takojnë liderin e ri të Sirisë në Damas, kjo në një farë mënyre nënkupton se HTS apo Hetu Tahriri el-Sham është larguar nga lista terroriste. Tani sa ndigjova unë, presidenti i jashtëm i SBA-s kishte thënë që nuk do ta heqë prej listës terroriste liderin Xholani, dhe kjo do të jetë kuptohet një sfidë. Po ne e dim që është emëruar edhe një kryeministër në Siri dhe transferimi i pushtetit ndodhi ashtu që ish kryeministri në kohën e Asadit mbeti në Damask, ai nuk hiku së bashku me presidentin dhe ai ja delegoi pushtetin kryeministrit të ri. Pra si duket kryeministri i Sirisë është pak më i moderuar, nuk ka shumë biografi të hidhur sikur lideri i ri, dhe ndoshta nëse El Xholani nuk hiqet prej liste, kuptohet që kryeministri as që është në listë dhe ai ndërhije do të vazhdojë që ta udhëheqë Sirinë nëpërmjet kryeministrit të ri të Sirisë. E qartë. Ndërkaq